Dhe kur i kthehemi sërish këtu në ditë pas dite, kam mbritur në pjesën e këndit të ftuarit special sepse sot, me sa duket jam emocionuar, mjaftueshëm. Kam të ftuar ministren e kulturës, zonjën Elva Margariti, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Kisha shumë dëshirë të të kisha në emision, dhe ti e mban mend, besoj kemi folur rastësisht në një ndër eventet e rëndësishme, që patëm fatin të takoheshim si çishte inaugurimi ambienteve të rikonstruktuara të teatrit të operës. Pra, patëm fatin të flisnim aty dhe sigurisht ajo ishte një ngjarje e madhe për kulturën dhe sigurisht me emocionin sepse të kam parë, të kam ndjekur si gazetare, megjithatë si femër, në punën tënde, në angazhimin tënd si ministre që her pas here më duket sikur del nga ato kornizat e zakonshme të ati kostumit zyrtar që ju vesh kjo pjesa e ministrisë, duke qenë dhe mosha jote e re, ndoshta intensiteti jot, apo po tani mua më pëlqen ta quaj kështu sepse nis nga vetja. Po më pëlqen gjithë të quhem tani. Kështu që e kisha shumë dëshirë që të të kisha në studion time për të folur për gjëra që më janë dukur të veçanta, interesante, për mënyrën se si ti i ke startuar nga brenda ministrisë, pa qenë brenda asaj kornizës tipike. E tillë pa dyshim është edhe nisma e librit, një nismë të cilën ti ke gati 2 vjet që e ke nisur apo jo. Ke angazhuar personazhe të ndryshëm, të cilët në një mënyrë krejtësisht spontane nominonin në mediat sociale personazhe të tjerë dhe linin libra në vende të ndryshme në Tiranë në mënyrë që njerëz të zakonshëm apo të rastësishëm ti merrnin ato. Në fakt si nisi kjo nismë kaq personale? Ka pak lidhje në fakt me atë që më bëhet qefi që është perceptuar, që kemi dashur të dalim pak nga kornizat institucionale dhe jo për herë çdo gjë të vishet me fytyrën e ministrit apo të institucioneve të varësisë në nismat që çon përpara ministria. Pse unë besoj fort që ne kemi fatin që të flasim jo vetëm për të bukurën, po të flasim për njerëzit, sepse arti, kultura, trashëgimia nuk janë thjesht element të prekshëm, po janë edhe pjesët përditshmes dhe nuk është thjesht institucioni që çon përpara artin, kulturën apo trashëgimin materiale ose materiale, po janë pikë së pari njerëzit. Kështu që në çdo nismën tonë kemi parë se si kjo lidhet me njerëzit dhe dhuroj gjej lexo që ishte nisma e cila nisi në tetorin e librit, ishte pikërisht për të lidhur sa më shumë njerëzit e thjesht me institucionet tona, sepse nëse ne do të bënim thjesht politikat e mëdha dhe nuk do ndaleshim dhe ke gjërat e vogla të përditshme tek njerëzit, jam e bindur që do të sfumohej deri diku puna jonë, do të qëndronte gjithmonë në disa kornizë elitare, ndërsa ne kemi fatin e madh, mendoj që për vetë sektorin, që të prekim njerëzit në aspektet nga më të përditshme, nga momentet celebrative, si ato të teatrit, të operës dhe të baletit, dhe kështu që ka një multidimension e gjitha, dhe kam pasur dhe fatin në fakt, që kam pasur staf që kam bështetur idenë time, nuk ka qënë thjesht një ide, imja ka qënë fryma për të qënë të thjesht, të afert me njerëzën dhe për të folur me nevojat edhe me fjalet e tyre dhe për dalin nga këto kornizat shumë rigjide. Dhe në fakt, si rjedhoj e kësaj, është hapur edhe qëndra e leximit, apo jo, është kryuar edhe qëndra e leximit? Qëndra ka qënë një iniciativë në fakt, në cilën e kam gjetur të njësur në letër, dhe në udesh të ndërmernim hapat e vërtet më pas për të bërë të konkretizuar, për t'i dhënë një fytyr, për t'i dhënë një hapsir, për t'i shtuar njerëz, dhe për vërtet për t'i dhënë programet, për t'i dhënë bugjetin, që duken si gjëra të vogla, por që në të vërtet edhe në vështirësi që ka në përgjithësi Ministria Kulturës për krimet e institucioneve të reja, pa tjetër që ishte një moment delikate, për më tepër ju shtua dhe momenti pas tërmetit edhe i pandemis, me gjithse, ky fëmijë i më i vogël, si që quaj unë, tregoj që ishte një institucion i durë edhe në kohën e pandemisë, sepse libri, qendra e librit dhe leximit ka qenë një institucionet më aktive, edhe që ka bashkuar shumë edhe në rrjetet sociale, që ishte i vetmi kanal në një farë mënyrë komunikime në atë periudhë, ka bashkuar shumë aktor, shumë si publik, si shkrimtar për këthyes, pra u këthye në një platformë komunikimi, atë që vërtet bën libri.
të krijimin e urave. Dhe ka vazhduar dhe vazhdon, është një qendër aktive, është një qendër e vogël që patjetër duam të arrisim gjithmonë e më tepër, edhe që e kam mbështetur vërtet, ndoshta më shumë se disa institucione të tjera, më shpesh edhe me prezencën time fizike, po sepse është e nevojshme që vërtet edhe unë të prek nga afër dhe të shikoj problematika, të shikoj ndjesinë e këtyre debateve ku shpeshherë nuk janë thjesht debate formale, por janë debate edhe konstruktive me ide të reja, jo vetëm probleme të cilat vinë si bumerang problemesh, por që mund të adresohen dhe mund të bëhen gjëra të bukura. Ke marrë shkas nga kjo që sa po these, sigurisht kam shumë gjëra për të pyetur, po më vjen natyrshëm. Shiko, problemet me librin në Shqipëri duket sikur nuk mbarojnë kurrë. Përballja ndoshta i ministri me botuesit, me takime, me unë kam përshtypjen që në fillimet e tua, nëse nuk gabojmë, që në 3 ose 4 mujorin e parë të marrjes tënde të punës si ministër, ti e përballur një takim me botuesit në ambientet e muzeut historik, mos gabohem. Sepse rrithte natyrshëm, në fakt, pas miratimit të ligjit për me ndryshimet për kace për librin, me pjesë taksimesh, ku një pjesë të tyre ishin pa tjetër më facilituese, po themi, për shpit botuese, po kishte disa aspekte që nuk ishin e zauruar totalisht në dakordësin midis Ministrisë Kulturës dhe Ministrisë e Financave, e vërteta edhe nevoja që ndron gjithmonë diku aty në mes. Asnjëherë nuk është vërtet në fakt që është thjesht në Shqipëri ti vesh gishtin dikujt për problemin që ka, por puna me librin është shtrihet në disa plane ministrisë. Kjo pjesë e rregullatorit siç lidhet me Ministrinë e Arsimit, siç lidhet sepse jo, lidhej me Ministrinë e Diasporës, me Qendrën e Botimit të Diasporës. Megjithatë ti patë një qendrim personal, pra si ministre e ndërmore këtë moment këtu. Megjithatë sigurisht po ti hym në probleme për librin apo dëshirës apo mundësive se si botuesit shqiptar duhet përfaqësohesh në Shqipëri, ky diskutim nuk mbaron fare në këtë hapësirë që kemi këtu sot. Megjithatë le të mbetemi tek ato që janë anët pozitive, shumë nisma për librin, për leximin, për mënyrën se si ai duhet të vinë në fund të ditës tek lexuesi nga ana e ministrisë, por dhe ju vetë personalisht. Vetë si e ke marrë dhënien me librin? Pra, në këtë mori hallesh punësh ministrore, të themi kështu, a ke ende kohë për të lexuar? Në fakt, edhe në verë, që ishte i vetmi moment që i premtova vetes që në pushimet e verës do arrija të dedikoja paksa të periudhën mbi librin, arrita patjetër të përpi shumë me kënaqësi kukullën e kadares, edhe fatkeqësisht koha për librin është gjithmonë më e pakët, pasi ndoshta është edhe pak për aspektin personal që duhet fokusohem shumë në perfekcionimin e detajeve, në çështje të ndryshme, sepse ministria nuk ka vetëm librin, nuk ka vetëm trashëgimin, ka të drejtën e autorit, ka shumë çështje për të cilat shpeshherë duhet të thellohesh shumë edhe me praktikat e ndryshme në botë, kështu që janë më tepër leximet e artikujve për punën sesa për kënaqësinë tënde. Që janë po njësoj, janë një hapje horizontesh dhe është po njësoj një kulturim i vetvetes për ta çuar pastaj në kulturimin e personave të tjerë. Por nuk është ai shihimi i gjithmonëshëm i librit relaksues, ka gjithmonë diçka që të ndërpret leximin. Admiroj njerëzit, kolegët që vazhdojnë edhe kanë lidhjen e ngushtë me librin. Por pa tjetër që janë ato momentet e vogla dhe gjatë takimeve në qendrën që merë, në thënë duket se kur merë një merë një shije të mirë të librave që promovojnë dhe në fakt doja të ndalesha pak se si kemi nisur dhe promovimin me qendrën. Kemi dashur më tepër, sepse problemet së shtemi janë të shumëta, dhe kemi dashur të vendosim pak disa limitime për ato çfarë qendra mund të fillonte në programin e saj dhe kemi menduar që mbështetja ndaj të rinjve, qofshin këta autor të rinj, qofshin përkthyes të rinj, me çmime të ndryshme. Kemi hapur konkurse të vazhdueshme për tematika që favorizojnë pikërisht mbështetjen e krimtarisë re, mbështetjen e krimtarisë në gjuhën shqipe. Kemi rikthyer çmimet për letërsim për fëmijë. Të gjitha këto të lidhura me politikat madhore të qeverisë, sepse nëse qeveria shqiptare ka prioritet që lidhen me të rinjt, me familjen, me çdo gjë që lidhet me autenticitetin shqiptar,
të gjitha këto ne mund t'i kanalizojmë në programet tona. Dhe qendra këtë gjë e ka bërë më smiri. Në fakt, edhe gjithmonë e më tepër, unë aty e vëre që kemi gjithmonë e më shumë të rinjë dhe e kanë, tashmë e kanë kthyer në atë kthinën e tyre të vazhdueshme edhe të pasdites shpeshherë dhe të bisedave mes tyre, dhe për mua kjo është arritje. Fakti që ata ndjehen të përfshirë dhe nuk ndjehen të abandonuar, nëse ndjejnë talentin, dëshirën, i jepet një mundësi për të provuar. Dhe në një farë mënyre gjen një mundësi në vendin tënd. Nuk ke pse të kërkosh të lëvizësh edhe të ndjesh që ke një talent dhe do doje që ta çoje përpara dhe ta provoje dhe pse jo të kesh një mundësi në vendin tënd. Kjo është një gjë shumë e mirë në fakt, sepse të rinjtë e talentuar duket sikur nuk i mungojnë në vendin tënd, por gjithmonë janë ankuar për mos pasje të hapësirave për të shprehur apo për të kultivuar dijet e tyre. Duke marrë shkas nga fakti që je edhe prind i një vajze 11 vjeçare, darkave ju del ku atë lexoni në një gjë me të? Unë vetë me të jo, por ajo ka detyrat e qarta për librat që duhet e lexoj. Kemi shpër shkas, mas më del ku atë lexoj djarit. Kemi kontratat, kemi... Ajo tashmë është e madhe, nuk do të donë të asë që unë të lexoj. Jo, 11 vjeç që ndodhë këndryshimi ka që ma? Jo, ka ndodhë koma për para. Ashtu, ha? Nuk sa shpej që rritën këta fëmijët e sot. Por, pa tjetër, diskutojmë për në cilën pjesë të librit ka arritur, të më tregoj se çfarë ka lexuar në të, nëse i ka një kujtim nga libri. Kanë pjesën e tyre, pastaj paralelisht ecën me serinë e Harry Potterit, që me siguri unë gjallë atë fantazinë, ai është e pashmangshme, dhe pastaj fusim edhe titujt tjerë. Të të bëj një pyetje, sepse është një fenomen që po më ndodhë këto ditë. A ke ndonjë ide për listën që të librave të cilët duhet të kenë fëmijët në shkolla, për shembull jashtë mësimit standard? Sepse kam përshtypjen ka qenë një debat prej kohësh që duhet rishikuar dhe duhet ripar kjo lista e këtyre botimeve që ndiqen nëpër klasa. Është diçka që po e has me djalin tim këto ditë dhe më bën përshtypje se si ca libra vërtet kanë ngelur pas, të themi, para shumë vitesh këto lista të bëra gati nga ministria, por kjo është krejtësisht mes mamash dhe jo mes një ministri edhe një. Kam ngulur këmbë në fakt prej, mos gaboj, prej 2 vitesh tashmë me të, që të lexon të disa nga librat e mi të fëmijërisë. Unë Tom Sawyerin ka qenë një nga... Më thënë, nëse duhet përfshirë, po, nëse këtë atë aventurën edhe fantazinë, më thënë, është gjithsesi një libër çapkënësh, po themi se duhet ta lidhësh pak edhe me karakterin, me siguritë të fëmijës, dhe duhet t'ja bësh pak intrigues. E vura re me kënaqësi që e kishte këtë vit në librat me detyrim në gjuhën shqipe. Dhe nuk di se sa qëndron e drejta që ne thjesht i japim librat që ne kemi lexuar kur kemi qenë të vegjël. Unë mëmend kisha shumë dëshirë të lexoja asa nga librat e fantashkencës në librat e historisë, për shembull historinë e Skënderbeut, që ndoshta për moshën e vogël paksa ishte edhe në, nuk ishte vërtet për fëmijët e vegjël, por mua më pëlqente, ashtu siç më pëlqente mitologjia, dhe e kam shtyr drejt këtyre librave, ndoshta nuk janë klasikët e klasikëve, por do më pëlqente që në një farë mënyrë të brumosej me atë që mua pastaj në kohë kam vënë re që më ka shërbyer, po themi, për të pasur disa element nga fëmijëria. Siç mund të ketë qenë Pinoku, Princi Vogël, gjitha këto janë librat të cilët unë dua që absolutisht ajo t'i lexoj në shqip, sepse sot fëmijët e kanë edhe më të thjeshtë edhe pjesën e të lexuarit në gjuhën tuaj, në anglisht në specifike, dhe i shikoj që përpihen më shpejt nga ato libra, nuk e di se ose të paktën tek vajza ime shoqëria e saj ndodh. Është e vërtet. Heci me hapa shumë më të shpejtë se sa ne, janë shumë më të avancuar për sa i përket mënyrës së të menduarit, shkenca, teknologjia që i rrethon gjithçka i bën ata më aktiv. Dhe duke qenë se një festë e bukur e çdo viti ka qenë panairi, këtë vit do ta kemi panairin e librit, besoj. Ta kemi përsëri në nëntor. Vjet në fakt panairi nuk është se mungoi, ishte në një ndryshim mëndësie, po themi dhe goxha kurajoz, dhe ne mirëpritëm në fakt dhe mbështetëm
sado në vlera simbolike, por edhe biseda që bëra dhe me shpit botuse ishte vërtet fakti që ata nuk u dorëzuan dhe e vazhduan nismën, e vazhduan aspektet shumë digitale, në platforma me ekranet vendosura në për qytet, ku kishte debatet vazhdushme. Tashmë do të vazhdoj përsëri. Është një moment I mirë dhe është një moment jo vetëm shkëmbimi librash, duratash, po pa tjetër është e një moment reflektimi për të kuptuar se ku ka rritur edhe nevoja e tregut edhe konsumatorit, nëse do të quajmë kështu lexuesin e rregullt të librit në Shqipëri, për të krijuar dhe ne më pas politikat në vijim, si për mbështetjet që japim për përkthimet e librave, që tashmë edhe përkthimin e librave nga gjuha shqipe në gjuhë të huaj e kemi riçelur si fond për të promovuar aktivitetin tan, edhe kështu që do doja patjetër do doja që të shikoja se cilat do të ishin ato pyrjet e mira që dhe ne të krijonim politika për vitin tjetër. Po shumë interesante dhe ne aty do jemi, do të merremi dhe ne me panelin e librit shumë. Ajo që më bëri përshtypje në fakt sepse teksa po përpiqeshim të ndërtonim këtë intervistë, unë të kam rastisur ndoshta 2-3 herë nëpër evente, por sigurisht kaq nuk mjafton për ta njohur njëri dhe filluam të dekonspironim pak me njerëz që të njihnim. Po dhe duke ndjekur pak intervistën tani me ty atë që ti po më thua, puna në skuadër ka qenë gjithmonë çelësi I suksesit tënd. Ti ke qenë gjithmonë një teamwork. Të pak të në gjithë ata që njohin këtë më thonë, ose këtë nga kanë thënë, që shiko se Elva është njëri që ditë nërë të gjërat në skuadër. Atëherë unë mendoj se këtë gjë ndoshta në kabinet mund të ketë dalë shumë më tepër në kjo fryma e bashkëpunimit, madje kabineti është tashmë punon në një open space, nuk janë zyra të ndara me funksione të ndara secili nga këshilltarët, por qëndrojnë të gjithë bashkë në një absurd të madh, sepse unë mendoj që ashtu është edhe më produktive puna në momentin që ndajnë idetë edhe ndajnë paksat e të përditshme në fillim ndoshta duket si e sforcuar që të ndash edhe pjesë ndonjëherë ndan edhe pjesë personale pa e vënë re, po mendoj që krijohet një sinergji e mirë pastaj midis stafit. Unë kështu kam punuar gjithmonë edhe në punët e mëparshme që kam pasur, në studiot e arkitekturës, është një mënyrë pune, ndoshta që unë e kam përqafuar gjithmonë mirë, ka qenë një model që në fakt që në universitet gjithmonë me diskutime të gjëra me grupe të mëdhaja, dhe në fakt dhe kur ju futa kësaj pune, një nga takimet e para që bëra me administratën, ishte pikërisht kjo që mua më pëlqen të punoj në grup, më pëlqen të ndajmë ide dhe idet mund të jenë edhe debate dhe mund të jenë edhe totalisht të kundërta. Dhe rëndësishme është që të gjejmë një pikë të përbashkët. Janë aq shumë sektor në ministri sa do të ishte e gabuar, mendoja që çdo gjë mund ta bëja e vetme. Patjetër që do duhet kemi sa më shumë persona për rreth për ndihmuar në grup. Këtë frymën nuk e gjen gjithmonë në punë. Në politikë është pak e vështirë të ndërtosh, patjetër domosdoshmërisht kështu, se jo gjithmonë të gjithë njerëzit që ti rrethojnë janë domosdoshmërisht miq. Në kabinetin e kryeministrit kemi një frym grupi të mirë. Nuk, domethënë, ka patjetër, pastaj ka edhe shije më që bën më personale që afrohesh për këndvështrime me një ministër më shumë se me një tjetër, por në aspektin e punës nuk kemi konflikte ose debate të forta. Kuptojmë, tregojmë se secili prej nesh çon përpara diçka që është prioritet I qeverisë, më thënë kuptohet që është thjesht një copës e atij puzzle-it të madh, kështu që nëse të gjithë bashkë bëjmë diçka, puzzle-i madh është gjithmonë më I kompletuar. Edhe qeveria vërtet ka çuar përpara misionin e saj sipas prioriteteve që ka propozuar. Në fakt, një nga gjërat interesante që ti sjellë si ministre në postin e Ministrisë së Kulturës është të qenit arkitekte dhe duke lidhur me pikërisht me profesionin tënd është trashëgimia kulturore që është ndoshta një nga pikat e tua të dobta. Çfarë ke mundur të investosh duke pasur parasysh backgroundin tënd si arkitekte në këtë prizëm të kësaj pike? Ka dy aspekte që lidhen me të qenit arkitekte. Para është ajo me prekshmja për gjithë që lidhet me restaurimin e objekteve të trashëgimisë, që pa tjetër I ndjek deri në detaj edhe... Nuk të kalon dot gjë.
Po, është edhe koneksion. Që kalon projekti pa u parë. Jo, projekti përveç se kur miratohet, po, ndonjëherë qëllon që pasi është miratuar nga gjithë kolegjumi, un gjej disa element për të vendosur pikpyetje sepse duhet ta miratojmë në këtë lloj mënyre dhe pse mos të rishikojmë disa aspekte. Por përveç kësaj dhe që faktikisht është kurorzuar, le të themi, gjithë kjo punë e madhe që nuk është thjesht një punë imja edhe një nevojë e gjithë Shqipërisë, pjesa e restaurimit është kurorzuar me programin EU for Culture, që është një program me 40 milion euro grant nga Bashkimi Evropian për ndërtimin postërmet, po jo vetëm ndërtimi, po dhe rjedzimi i siteve të trashëgimis, janë mbi 30 objekte nga muze, etnografik, në kala, në galeria e arteve, po ashtu mund të përfshihet për një pjesë të digitalizimit, të vazhdojmë, domethënë të kontribuojmë në projektin që do të çojmë përpara ne, ashtu si në aneksin e bibliotekës, po njësoj teatri kukullave, mozaiku i muzeut historik kombëtar, pra janë po themi me funksione me karaktere të ndryshme të gjitha sitet dhe puna është vërtet voluminoze. Është një program i gjatë, 4 vjeçar dhe ky po themi në një farë mënyrë ka korruzuar një punë të ministrisë, sepse asnjëherë nuk ishte ndodhur që të kishte një mbështetje të tillë, kaq të madhe dhe në vlerë ekonomike për një numër të tillë objektesh. Pastaj nga ana tjetër vjen pjesa e planifikimit. Ne kemi një mungesë të theksuar për hapësirat e artit, jo vetëm për pjesën e performancës, po themi, edhe të ekspozitave, siç në rastin konkret përfundimi teatrit operës dhe baletit ishte mbyllja e një hapësire të nevojshme, po do të vazhdojmë me galerinë, është nevojshme të rishohim patjetër muzeun historik kombëtar, por për te rishikimit, restaurimit edhe vënjes në një formë shumë më të re sipas standardeve bashkohore të hapësirave që kemi, është mungesa e reale e hapësira të reja. Dhe kjo ka bërë që unë në punën time që në fillim të filloja me një planifikim të nevojave. Ku jemi këtë projekti, planifikim tani? Projekti kryesor që kemi çuar përpara që me marrin e detyrës ka qenë krijimi i këtij poli të ri kulturor i bibliotekës kombëtare dhe qendrës kombëtare për fëmijë. Aktualisht jemi në fazën e detajimit të projektit të qendrës për fëmijë, pa i do të jetë një pol i tëri i cili lidh librin, thesaret, fjallën e shkruar me aktivitetet për fëmijët dhe kemi punuar në fakt gjatë në bashkëpunim edhe me Bashkinë e Tiranës dhe me Agjencinë e Planifikimit të Territorit për të arritur tashmë në fazën që po e çojmë përpara ne, që është pjesa e hartimit të këtij projekti dhe uroj kuptohet për çështje fondesh të çojmë përpara në VIM edhe detajimin e bibliotekës kombëtare. Kjo është për mua është një nga ato hapësirat e munguara. Që më pas, pa tjetër, në mendimin tim, hapësirat munguara janë muze etnografik në për qytetet të ndryshme, në rrethe. Se ne kemi një trashëgimi shumë të madhe për të dhe muze të forma dhe më të vogla, për rastin konkret, Korça është një qytet që përqafon shumë mirë nismën e të res, edhe vjen gjithmonë me ide të reja. Korça ka deri diku ka, po thoj se më shumë muze aktiv, funksionale dhe tërheqës edhe më shumë se Tirana. Ditën e shtunë do të jam përsëri në Korçë. Një tjetër qytet që ka përqafuar nismën e librit, do të thoja se duroj që lexo dhe ajo u shpërhapur në shumë qytete. Dhe patjetër, hapësirat, po flasim për hapësirat për librin, po ka hapësirat munguar. Tirana ka bërë nisma të mira, ne kemi mbështetur me dhurime, bibliotekat e lagjeve duhet vazhduar dhe në qytetet tjera. Tek të gjitha sitet në fakt si e vetmi arkitekte në kabinet që ndoqja duke koordinuar projektet post tërmet, të gjitha projektet janë parë për të pasur hapësira komunitare dhe hapësira për fëmijë. Kështu që tani me zhvillimin e tyre ne do të vazhdojmë të shtojmë të mbushim me programe. Më përmendë Korçën dhe më kujtohet që për herë të parë të kam parë në Korçë. Tani duhet ta thyej pak të pjesën zyrtare se pak na ka ngelur për të folur jo zyrtarisht dhe ka qenë një befasi për mua të të shikoja, sepse e para më duket shumë e re. Më lejo të bëj një kompliment shumë e bukur. Jo, po kjo është një fakt që nuk besoj se e them unë, sepse kam përshtypjen gjithë ata që i kanë sytë në ballë, pavarësisht se ne jemi dy zonja këtu dhe po i bëjmë komplimente njëra tjetrës, e kanë dhe më ke bërë shumë përshtypje. Ka qenë
ka qenë festivali që organizohet në Korçë, që organizon Inva Mula, mik festival, dhe ne kemi qenë aty së bashku, madje kemi qenë në një mbrëmje me DJ, ku kuptohet, ishte një moment i për te orarit zyrtar, ku ti e kishe hequr xhaketën e ministres dhe po shijoje, të mungon kjo pjesa ku edhe mund të rrihe lirshëm duke kërcyer për kënaqësinë tënde dhe duke shijuar këtë momentin tek e fundit që je ende shumë e re për të mos e bërë. Ja, po unë vazhdoj e bëj, ashtu siç më ke parë. Pra e gjen një hapësirë dhe një moment. Nuk bëjmë asnjë gjë në duke thyer kornizat e ligjit. Sepse te jemi njerëz. Jemi patjetër. Nuk e bëj në konstancën e mëparshme në vazhdimsi, po thjesht për edhe për mungesë. Duke mbetur tek femrat dhe te ato që çojnë, ke një stil shumë interesant, fakt minimalist, gjithmonë e kujdesshme, tipike arkitekte, do thoja. Do me thënë, ju arkitektet keni këtë stilin minimalist dhe nuk lëvizni asë një herë nga. Vazhdojnë të imbetesh besnike, duke mos hyrë të kjo rekuizita shtetërore, nëse dhe të që e këshu në thonjë. Unë nuk mendoj që po ti përshtatësh një kornizë tjetër që ta imponon, nuk e di se kurse. Unë nuk mendoj se edhe shoqëria vete imponon këtë kornizën, këtë modelin. Besoj se shkëthyër pak se në një klishe që ministri duhet të jetë. Jo, asë kush nuk thotë se si duhet jetë. Përsa ko, ministri është brëndave kornizave morale, kornizave ligjore, tjerë, nuk pjesa e lukut është diçka që njeri ju duhet ndjehet mirë me vetën e ti, edhe nëse ti nuk ndjehesh mirë brënda kostumit të në të gjitha aspektet e kostumit, besoj se shumë gjëra pastaj i transmeton edhe në atë ngurtësinë edhe në punë. Pa tjetër, ne arkitektët kemi këshu në një herë në disa estro pak sa më kreative. Ndoshta, nuk do doja... Kjo spilej që kemi ndosur këtu sot, nuk kam... Nuk pasirë më shkojnë sytë aty, sepse duket që ajo është diçka ju e zakon, ti më mësuar të shojmë diçka argjëndi, diçka... Por ajo është xham, apo është... Është rezin. Rezin, shumë interesant. Do në tregosh pastaj se ku e ka marrë, me zgocash. Pa tjetër. Dhe me që se kam shumë shumë arkitekte. Vajzat shqiptare, mendoj që kanë mundësi, kanë gusto, dhe ne kemi, në fakt, kemi mbështetur edhe në projekte tona, edhe të rinjë të talentuar që mund kënë sjellë. Në pjesën e dizajnit. Po, në pjesën e dizajnit. Edhe takime që kemi bërë me fakultetin e tekstiles, ka ende hapsira, do më thënë, për ti mbështetur. Tani, duke qenë se kam shumë i kesh arkitekte, dhe vetëm një hallë të madhë kam e ato, të paktën që nga dita që i njoh, nuk kanë asë njerë kohë për asë gjë. Gjithmonë janë shumë të zëna, punojnë deri vonë të si a del, më thëmë vazhdojnë të jesh një workaholic, sepse nuk ka arkitekt që nuk punon nga mëgjesi deri në darkë, dhe unë nuk di do me thënë se si jeni të ndërtuar dhe nuk e kam kuptuar asë njerë. Unë jam rritur në këtë modele. Po vajzës tënde, sa i hynë në hak në këtë pjesën e, përveç se... I hyë, vërtet. Por vërtse që në momentet kur jam, kur dedikohem për të, pasta jam totalisht për të edhe bën diferencën në ditën e saj, se bëjmë edhe gjëra jashtë të përditshme, së mundohemi të gjejmë diçka, edhe pse surpriz mund të vendosim dhe për 5 minuta të marim makinën dhe t'ikim diku, pa edhe, më thëmë për ta kuptuar që jeta nuk bëhet me shumë programime dhe nuk duhet nështë edhe të tërkohen të jesh i programuar me, sidomos me aspektet e familjes, edhe ajo e shion këtë pjesë. Më thoni, i mungon pa tjetër gjatë gjithë javës kontakti im, ne kemi dhe fatin dhe për të ndoshta paksa fatkejsin që kemi dhe aktivitetet e darkave, si që kemi operafim në dark, dhe ajo normalisht këtë pjesën ndoshta e vuan një qikë më shumë se fëmijët e disa kolegve të tjerë. Nuk duhet jesh vetëm ministre që ta... Por besoj se është edhe krenare, se besoj që jemi duke i dhenë fëmijëve tanë një model të mirë të nënave që punojnë. Unë jam rritur me këtë model, në naime është po njësoj arkitekte, vi nga një familje arkitektesh dhe punonte deri natën vonë me projekte të saj, dhe kur unë fillova të isha në universitetet dhe unë filloja të ndimoja dhe kuptoja dhe vëllimin e punës, kështu që është një gjëjnë ndosha që rjetë në familje, ndosha ku i djetë dhe vajza ime do vazhdoj kështu. Sa po të mbyllet kjo intervistë, do dalësh ku do vraposhë? Tani, në të vërtet, do të shkëthehem sot, do të këthehem më shpejt në shpim. Pjesht dhe vetëm, sepse kemi patur një ndryshim agende sekundës e fundi që mu lajmërua, ndërkoj që vija këtur makin, që takimi e radhës, do të shtyje për një moment tjetër.
Dhe kjo është gjëja më e mirë e mundshme. Dhe ne të shpresojmë të kalosh pak kohë me vajzën dhe të relaksohesh. Falenderoj shumë që ishe në studion tim. Shumë kënaqësi. Ka qenë një takim i munguar, në fakt e kemi biseduar prej shumë kohësh që. Faleminderit. Dhe ishte kënaqësi të shpresojmë që të gjithë ata që na ndoqën në këto momente të kujtojnë që ky është Tetori i leximit. Një libër nuk na bën keq asnjërit prej nesh. Ti bashkojmë kësaj nisme të Ministrisë së Kulturës dhe të durojmë, edhe nëse nuk i lëmë në vende të ndryshme, ti durojmë atyre që duam të ke fundit një libër, sepse na bën vetëm mirë. Faleminderit Elva dhe një herë. Faleminderit. Dhe do të shihemi në të tjera evente, shpresoj. Do të shkëputemi për pak momente publicitari, rikthehemi sërish me ditë pas dite, mos u largoni.